Përshëndetje mirëseri së bashku, vim transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën informative të orës 8. Ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali në hapjet e sesionit i bëri thirrje opozitës që të marrë pjesë në komisionet e posaçme parlamentare. Ajo i ftoi palët për bashkëpunim me qëllim zbulimin e gabimeve. Lulzim Bashën që mungoi në seancën e parë të parlamentit i ka dorëzuar të gjitha. Njerëzit e Berishës i lërguan karriget e tij, sikurse është përjashtuar nga i vetmi organizëm ku ishte ai në asamblenë e përgjithshme të Këshillit të Evropës. Nisjen e sesionit të ri parlamentar, presidenti Bega e përshëndeti me një mesazh për deputet, duke kërkuar që të përshëndrohen në objektivin kryesor kombëtar integrimin, por deputetët e opozitës e grisën mesazhin e tij. Pas daljes nga burgu, Fredi Beleri tha se do të kërkojë të drejtën e tij në Strasburg. Pas ditën e së hënës, eurodeputeti është pritur me fishek zjarre e përshafime në Himar. Ai tha se u burgos pa të drejtë për 15 muaj dhe se mbështetësit e tij treguan se ky vend ka Zot. Paraja jashtë bankave është rritur me 97 milion euro krahasuar me vitin e kaluar referuar shifrave të Bankës së Shqipërisë. Për ekspertët, shkaku kryesor është informaliteti dhe pastrimi i parave, ndërsa paralelisht me bankat, bizneset po përdorin paran kesh edhe për fajda. Trajneri kombëtar Silvinho prezantoi grumbullimin për dy ndeshjet e Ligës së Kombeve kundër Ukrainës dhe Gjergjisë. Për shkak të dëmtimeve, Armando Broja është lënë jashtë, rikthehet Mirto Ozuni, të gjithë e kanë derën e hapur, deklaron Silvinho. Ekspozita e artistes hungareze Yvet Boz Çeli, javën kulturore të Hungarisë, e cila në mesin e punimeve me xham sjell dhe statuin heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Ekspozita e hapur deri më 6 shtator tek piramida e Tiranës.